TikTok është kritikuar për një kohë të gjatë duke u konsideruar si një kërcënim për privatësinë e përdoruesve të saj dhe sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara. Në fillim të këtij viti, senatorët amerikan Josh Hawley dhe Rick Scott paraqitën një projekt ligj për të ndaluar përdorimin e aplikacionit TikTok nga të gjithë punonjësit federal në pajisjet qeveritare për shkak të shqetësimit se qeveria kineze po ndërhyn në të dhënat e përdoruesve amerikan. Analistët thonë se ky është një rrezik real. When I think about the risks of, you know, downloading... Mendoj se ka rreziqe nga shkarkimi ose përdorimi i këtyre aplikacioneve nga Kina. Rreziku është se Partia Komuniste e Kinës mund të vendosë të shfrytëzojë ato në rast emergjence dhe në ato raste ata mund të shikojnë ligjet e tyre të inteligjencës kombëtare dhe t'ua kërkojnë kompanive të dhënat. National intelligence laws and ask companies for data. Në deklaratat e saj, kompania TikTok thotë se e merr seriozisht privatësinë dhe është e angazhuar në përpjekjet për të garantuar sigurinë të dhënave të përdoruesve të aplikacionit të saj. TikTok tani ka një shef ekzekutiv amerikan, 58-vjeçarin Kevin Mayer, i cili është gjithashtu shefi i operacioneve në kompaninë si motor ByteDance. Por ndërsa zoti Mayer është amerikan, disa ekspertë thonë se ai do t'i japë llogari drejtuesve kinez të kompanisë. It could go either way. He could end up being a puppet. Ai mund të përfundojë si një kukull ose një drejtues real i kompanisë ByteDance, duke marrë parasysh pozitën e lartë që ai kishte në kompaninë Disney dhe për shkak të ambicieve dhe vizionit të madh të kompanisë TikTok. Drejtuesit e kompanisë ByteDance vërtet mund të vendosin që ta respektojnë zërin e tij dhe ta marrin seriozisht kontributin dhe strategjinë e tij. And takes his input and augments its strategy. Duke marrë parasysh tendosjen në rritje të marrëdhënieve tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës dhe tensioneve mbi pandeminë e koronavirusit, rregullatorët amerikan po intensifikojnë monitorimin e kompanive kineze të teknologjisë si TikTok, kështu që punësimi i drejtuesve amerikan, thon analistët, mund të mos sjellë ndonjë ndryshim. Mund të ketë funksionuar në të kaluarën, por nuk do të funksionojë në të njëjtën mënyrë tani, sepse pas koronavirusit marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara dhe Kinës kanë ndryshuar në mënyrë dramatike dhe për shkak se teknologjia tani po drejton gjeopolitikën, kompanisë si TikTok dhe të gjitha kompanitë kineze të teknologjisë do të jenë në shënjestër të qeverisë amerikane. Tha Abishur Prakash nga Qendra e Inovacionit të së Ardhmes.